Mirëmbrëma të gjithë dhe mirë se vini në Euro 24. Fati i Shqipërisë në Euro 2024 kalon nga Spanja, një rival i frikshëm, por të gjithë besojmë. Në letër mund të na mjaftojë edhe një pikë. Për të gjithë ata që janë skeptik si Josa, sot do t'ja vërtetojmë dhe grafikisht se matematika na lejon të shpresojmë, por më parë duhet të mos humbasim dhe euforisë së kuqe. Silvinho vjen të eksperimentojë me formacionin mbase për të mbajtur lojtarët të karikuar, pasi nuk besoi se De La Fuente është i interesuar se me çfarë formacioni do të luajë Shqipëria. Për gjitha këto kam kënaqësinë të diskutojmë sot në mbrëmje me dy profesorët tanë, me mjeshtrat tanë, Mireliosa dhe Shpëtim Dhura. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Duket mua apo po përgatitemi ndoshta për parashikimin më të rëndësishëm në fazën e grupeve, pra po flasim për ndeshjen Shqipëri-Spanjë. Mbrëmja u afrua të dy. Pra tek parashikimi, pra asnjë nuk arriti ta gjente dot në kokë rezultatin fiks. Si pse? Në kokë rezultatin fiks, ne s'e luam rezultatin. A thënë se do fitoj Binçë me gola? Jo, unë për Belgjikën, për Belgjikën shënon në Rumania. Po, po, thaqë do fitoj Binçë. Fitova në Rumania. Fitova unë, fitova unë basi. Fitoi Shpëtimi. Mieli tha shënon gol Rumania. Shënon gol Rumania. Sa ti bëhe, s'kam që bëhe ditë Rumanisën që humi të reherë të këpëtë. A, më marë kështu në Josa, pas taj kur po bëja hyrjen, qëfar kisha kur thash unë ashtu që nuk janë të bindur disa njerës si puna e profesor Josës? Për qëfar? Për punën e Shqipërisë që edhe mund të kualifikojme. Jo, më unë kam qeni bindur... Me dy pik, pra. Me dy pik, jo. Nuk kualifikojme me dy pik. Do të ashohim grafikisht pak më vonë, do të avërtetojmë se pse. Do zoti, shkojmë punët ashtu si që keni bërë ju logaritjet. Mirë, do të shkojmë live tani nga Düsseldorfi me gazetarin tonë, Kristi Sietlari. Kristi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, të visa. Edhe pse këte është akoma të djilë. Po, atë dojë të thuja, këtu të një është natë, ndërko atje nuk ka përënduar akoma. Kristo, ju ka trullosur pak Silvinho sot në stërvite, i ka ndryshuar sërish kartat pra, por për para se të futemi pak të qështja e formacionit, keshë në Dortmund, keshë në Hamburg, tashmë i edhe në Düsseldorf, do të më thuash pak se si është atmosfera aty duke prekur pak tifozët kuqezi. Po, pa dyshim që... Pjesën e para ditës është parë një numër i lartë të tifozësh në rrugët e Düsseldorfit. Pak minuta më përpara kalova edhe një prej vend të qëndrimeve të cila është afër stadiumit. Por edhe në qendër të qytetit, në disa bare, kishte grumbullime me tifozë shqiptare. Pa tjetër që edhe në rrugë makina shojmë duke festuar, duke rëmburjes, duke bërë atë një zemin për para ndeshjes të nesërme. Ku pritet shumica të jenë tifozë shqiptare dhe, si që kemi thënë, ata spanjollë dhe jenë rrëtë 10.000 tifozë. Kristi, si shkoj sot seansa stërvitore, si është gjëndja e skuadrës në prak të ndeshjes ndaj Spanjës? Grupi ishte i plot përveç Enea Miajt, i cili, si edhe Diev, zhvilloj stërvitje i diferencuar me preparatorin atletik. Ndërko, pjesa tjetër zhvilloj stërvitje për rrëtë 60 minuta, Çdo gjë shkoi normalisht, nuk pati asnjë shqetësim Silvinho nga lojtarët e tij. Le të themi që grupi ishte optimist, shpreson për nesër do jap gjithçka në fushë, 100% madje edhe shpirtin, kështu shprehin mes tyre lojtarët. Le të shpresojmë për një rezultat pozitiv, pse jo. Kris, të lutem, duhet më thash pak se si e përjetoi Daku atë pezullimin e marrë nga UEFA, pra për ato thirrje që bëri në fund të ndeshjes ndaj Kroacisë. Në fakt, vendimi u morë kur kombëtarja po ishte në prak të njësjes të seansës servitore dhe në ato momente dhe Daku që komunikua se ishte dënuar i pezulluar me dy ndeshje. Në ato momente, me sa pash u shfaq i lumtur, duke thënë, ndoshta priste një dënim edhe më të ashpër, dhe në ushtrime ishte ngjitur me Rei Mana dhe po ja komunikonte edhe Rei që vetëm dy ndeshje më pezulluan. Dhe të themi që priste një dënim më të ashpër, por... ishte vetëm dy ndeshje. Daku shfaq normalisht i gëzduar e të themi, sepse mund ishte edhe ndënim edhe më i rëndë. Më i rëndë. Kris, do dohet pak ta diskutoj edhe këtu në studio me dy profesorët tanë, mos ndoshta ishte pak e tepërt kjo dënimi i Dakut në dy ndeshje, apo ishte normal duke parë mënyrën se si shkoj gjëja? Për në regullat të saktuar nga UEFA, si është Daku, do t'ishte shumë e kujdeshëm, sepse s'kemi se meremi me politikë në momenti që kemi dalë fushë në futbolit për t'lujtë, sepse
këtu është një problem tjetër që nuk ke edhe mënyrë se si të zëvendësosh një lojtar. Pra ke marr 26 lojtar aty dhe je marr për një punë, kështu që është komplet gabim i tij. Edhe unë atë mendim kam, domthonë që situata e tilla nuk tolerohet nga UEFA, më pas edhe për raste të tjera, sidomos kur është një eveniment europian që është në qendër të vëmendjes dhe patjetër që UEFA nuk toleron me situata të tilla. Mendimi është normal dhe i drejtë. Ndërkohë, do doja të ndalesha pak duke qenë se jemi tek kjo pjesa e vendimeve dhe thirrjeve. Si gjithnjë u ankua edhe Federata Serbe e Futbollit, bën presion në çdo moment që ndodh kjo situatë me shqiptarët, por tifozët serb në çdo stadium, në çdo kohë, në çdo moment i shfrytëzojnë këto gjëra pra për të bërë thirrje kundër shqiptarëve, ndoshta edhe kundër Kosovës, kanë ato flamujt e vet që mendojnë se Kosova është e tyre, pra janë bërë si trend. Pse mendonim mos ndoshta ishte një vendim me dy standarde, sepse edhe në Evropian janë parë flamurit të Kosovës me flamurin serb sipër, pra pse nuk është dënuar dhe Serbia? Kjo është ndryshe për arsye pse është një aktor, është futbollist, e kupton? Edhe është ndryshe, mund të ketë ashtu si thoni ju tolerime për se përket situatës tifozëve. Por një futbollist që ka shkuar për diçka, për të luajtur aty, bëj veprime të tjera, domthonjë që krijo provokime, nuk është normale. Sepse ndryshon tash veprimi i një futbollisti me turmën e tifozëve. A prish diçka në planet e Silvinios ky dëmtim, sepse tani ka vetëm dy qendër sulmues në dispozicion, është Reimana edhe Armando Broja. Mjaftojnë ndoshta për të paktën ndeshjen me Spanjën, po themi duke qenë se kjo është më e afërt, se nuk i di se çfarë ndodh nesër. Mjaftojnë. Pezullimi bërë, pra, për Daku. Nuk prisha si lojë punë, sepse nuk është edhe Daku ka qenë lojtar bazë formacioni, jetë saj periude. Të shti mirë ishte të ishte në rosterin e skuadrës, nuk është për fajnë e ti, kështu që këtu është një problem tjetër, sepse përse për këtë dy standardeve që ju thatë më përpara, mund ka qëllu vetë kur kam qenë me Skënderbeun dhe kam lujt me lokomotivën e Moskës, ose kam lujt edhe në Kazakistan, edhe aty ka pas kore kundra vetë tifozët rusë, thrisnin kore në favor të Serbisë edhe kundra Kosovës. Pra aty, si duket, nuk u morë as një mas në këtë drejtim, të ashti po merë një mas tjetër, por ka qenë kombë. Do shta dhe Daku ka qenë një fryrë nga kjo situate, ka përjetuar më shumë? Jo, problemi Daku është nga Gjilani, është këtë tre kufit aty, po të ishë në gjithë. Edhe kështu që, pastaj edhe familia ti ka një perceptim të... tjetër. Kam edhe jati vetëm, babaj. Edhe vetë lojtari është penduar, pa diskutim që janë momente të gjëra, por derisa një pjesëtar, babaj vetëm, tha domun që Daku tregoi domun që këto janë jashtë sportit, e ke parasysh, sepse ai ka miq serb, futbollista, siç ne. Po. Unë me Eri kemi drejtu, kemi pas futbollista. Po kemi drejtu, por kam miq edhe që kam luajtur bashkë me to. Në Greqi. Kjo ka qenë arsye që edhe babai Dallu tha, ka qenë vendim emocional dhe ishte dënimi i parashikueshëm. Parashikueshëm, mirë. Kristoj, do më thuash pak se çfarë përgatiti sot trajneri Silvinio në stërvitje, a ka ndonjë ndryshim në raport me të paktën me stërvitjen e fundit të ditës së djeshme? Po, normalisht sot ishte një stërvitje ndryshe, le të themi, sa i përket vendosjes së lojtarëve që pritet të luajnë nesër me Spanjën. Bërja bi fakti që është rikësuer Ysaj të pjesa e titularve, nërko Ismaili ka qëndruar, Gjimshiti dhe Mitaj, në port normalisht Trakosha. Të pjesa e mes fushës ishte Ramadani, Aslani dhe Amira Brashi, i cili luajti me pjesën e titularve, le të themi. Nërko për para u vendosë Nedim Bajrami në kra, në kraun tjetër Taulan Seferi dhe Armando Broja.
Më falni, Reimane. Reimane, pra, ishte në stol. Okej, do doja pak ta diskutoja pak me profesorët. Sot tre ndryshimet të tjera. Kemi Hysajn titular, a Brashin që po thonim deri dje që pse e ka ftuar kur s'poja aktivizone dhe tani është futur edhe Reimane. Ndërko është variant e një, variant e dy, grafikisht. E ka parë do në gazetari, por ka pas një situatë që ka deshtë në qifet Silvinho, se jam i bindur që Abrashi zdo luj. Ja, këtu është profesor variante i dytë prej ditës në sotme. Unë jam i bindë 100% që mes fushën nuk ndryshon. Nuk ndryshon, me Laçin. Edhe Sulmi nuk ndryshoj, vetëm Broja mund të luj vend Manaj. Kam bindje edhe Balliu në vend Hysaj. Këto dy ndryshime kam parashiku. Jo se? Duke parë variantin e djeshëm edhe të sotëshëm. Thjesht kjo vendosja e parë që në themi këtu nuk do të ndryshoj asgjë. Vetëm vendin e Ramadanit me Aslanin, kjo do tjetë dhe për mu jam dakord që... Jo, jam dakord se s'po në pytë njëri ne, për mendimi im është që këto lojtarë do të fillojnë këto që janë këtu. Putja e Seferit është dohën për qërodit situatës. Kuadrë. Nuk ka po... Ska pun qëroditje, sepse të gjithë lojtarët... Gazetarët e kam pas tërvide, për e ki përësysh... Të gjithë lojtarët aty edhe në komunikim, sepse treneri nuk punon me lojtarët vetëm fush. Treneri punon edhe në... Jashtë fushë, pra në... Ne po diskutojmë atë që fa gazetarë. Kristi, e ki përësysh... Nuk ka asë një ngatërim letrës të. Kristi, nuk e di nëse ke ndonjë ndërhyrje? Jo, le të themi që më bëri përshtypje në dita e djeshme, ku ishte Broja, Laçi titullar dhe Balliu. Ndoshta, jam të akord e me profesorët që mund t'jete një shpërshëndrim për të ngatruar disi situatën, pasi ndodheshin dhe shumë gazetarë spanyol, mund t'ishin bi 10 gazetarë spanyol, cilët mund t'ishin servitin e Silvinjës. Ndoshta, është një shpërshëndrim, mund të themi. Kjo është e vërtetë është. Jusa, për ne e di që është e rëndësishme pa diskutim, po për kundushtarin tanë, për De La Fuente, na ka rëndësi ky sregullimi, po themi që po bënë treneri Silvinho nga dita në diti informacionit, kjo përzirja e kartave, pra me këtë të luajmë në titular? De La Fuente... Apo së përpishën faras të marrin informacion për ne? Do të shofi skuadrën e ti, dhe ne varemi nga... se kush lojtari Spanjës do të marri pjesë në formacion, më tepër ne do të jemi të ngatruar në këtë, ose të jo të qartë, cili do të filloj, cili nuk do të filloj. Kështu që De La Fuente i ka gjënat e thjeshta. I qarta. Shumë të qarta, për të kualifiku është kualifiku. Si do që të shkojnë fund fare. Si do që tjetë puna, por problemi është që lojtarët të cilët ai do të aktivizoj, sepse do të rifreskoj formacionin, mendoj që atë lojtarë nuk do t'jenë tolerant përsa i përket më të tregojnë aftësitë të tyne, të tregojnë aftësitë të tyne maksimale, përsa i përket t'i thonë dhe trenerit që unë ja ku jam, unë meritoj me lytë. E vetëm ja gjë që mund shohë i trenerit Spanjës, sepse ai është i qetë fardani, ka një më qënë e parë që e ka në dispozicion për fazën finale, kjo është plus, sepse është rikuperimi i lojtarëve që janë ngarkuar dy ndeshjet e para. I qetë është sepse është ka kaluar grupin. E vetëm gjë që mund të shikoj trajneri spanjoll është në një lojtar specifik, ndoshta. Dhe veçanë, ndonë, si të reagojnë ndonë në përballjen me Shqipërinë. Kristi, për para së të mbyllim, nuk e di nëse ke ndonjë merak të fundit për profesorët? Jo, thjeshtë të pjesën e këtij bajramit ka merak. Nuk e di si e shojim profesor më mirë në qëndra po në ka. E kemi diskutuar e më përpara, por kundra Spanjës, që luajnë futbol dhe shpejt, nuk e di ku mund tjetë me... Efikas. Efikas Bajrami. Bajrami ne kemi diskutuar të Kristi, që është lojtarë, do më dhe kemi padhe në Serie A, që ato dy pozicionet ka, edhe mas Sulmusit, po edhe në Kraun e Majt, ka luajtur shpesh. Ka mendimin me që shkoj mirë ndeshja me Kroacinë, them që aty mund të aktivizohet edhe kundër Spanjës. Edhe kundër Spanjës. Ka luajt dhe erë tjera në pozicionin e krahut, po Bajrami ka një natyrë, Bajrami ka një natyrë loje edhe në qofë se fillon në qendër, në momenti që skuadra shtyn për para,
futet direkt në krahën e majt për të marrë topin dhe të formoj situatat të kemë mbrojtja kundërshtare. Kështu që vendosja e Bajramit do të jetë krahu majt i sulmit tonë. Ndërkohë, Kristi... Kësha e diçka të tjetër. Nuk e di, sa e mundshme mund të jetë një ndryshim skeme nga Silvinho? Nuk e di si e shojnë profesorët. Jo, skeme thonë. Skeme. 4-2-3-1, apo mund të shkaloj me një 4-3-3? Jo, ajo do jetë, ka mendimin tim të shirë. Kupto, si që ishte me Kroacin, ajo treshja e mesit, pavarësisht që treshja e mesit do jetë funksion të edhe të vendosis treshjes futbolistëve të Spanjës. Unë shohë që problem krahas, Spanja ka shumë të shpejt. Nesër, mësë që kom kuptuarit, do lyrë Navas, në krahun e djathtë dhe Grinaldo i Leverkusen në krahun e majt, janë futbolistë që janë shumë ofensiv dhe kam mendimin që duhet kujdes shumë dhe alternim shumë mirë i pozicionit të Mitajt me Bajramin, të Balliut ose Ysajt me krahun me Yasir Asani. Sepse janë lojtarë shumë të shpejtë, lojtarë tipik krahu që gjithmonë të vjen në vështirësi. Krist, do doja të pyesja për diçka në lidhje me Hysajn edhe me Balliun. Duket sikur janë në balotazhe tyre ditëve, kemi parë shumë të aktivizuar, po them, shumë të... Pra, Balliu shumë prezent në media spanjolle, në konferenca për shtyp. Duket sikur vazhdon të jetë një luft, po them, e ftohtë në thojza mes të dyve, për ndoshta për këtë vendin e titularit ndaj Spanjës. Si e ke parë ti këtë dyshe në seancat stërvitore? Normalisht, mendimi im personal është se mund të luaj Balliu, pasi njëve dhe kundërshtarin luan në Spanjë njëve mentalitetin atyre. Por e të themi që mund tjetë e një sinjal duke qënë se është aktivizuar në media spanjole për të luaj në minuta e parë. Mund të përmëndë që Ysaj ka zhvilluar dy ndeshje disi të dofta, le të themi, sepse Shqipëria ka pësuar 4 gola në dy ndeshje. Edhe kjo është edhe një pjesë që dojë ati pjesë dhe profesorës, nuk e di, për pak minuta përmbysemi si me Italinë, si me Kroacinë. Ndoshta duhet të ketë diçka kujdes Shqipëria në mbrojtje, sepse normalisht për të fituar duhet të shënuar. Po, është dhe pjesa e mbrojtjes e cila duhet të patitësh të jetë e fortë. Kush do e filloj? Jamë po e fillojnë sepse Kristi tha pak që Hysaj ka zhvillu dy ndeshje të dobta. Hysaj nuk ka zhvillu dy ndeshje të dobta. Hysaj mund të ketë zhvillu ndeshje të dobta në disa ndeshje të më përparme. Ndoshta fakti që ka gabuar tepsimi i golave. Tepsimi i golave, ke një gol ka gabuar Hysaj. Ke një gol ka gabuar Hysaj. Ku gabuar Hysaj tjetër, që uli kokën? Ne kemi diskutu kush është njëri i futbolit dhe kush e kritikon për dhe gol një ka ullë kogën. Në fakt ka ullë kogën për të dy golat. Nuk është normale. Shkoj të bojnë e i pon tjetë. Nuk është normale të shqe. Flasim të mom, ne jemi të fushës. Gabimi, ne diskutu ma dhide, i vetëmi moment them ka qenë një goli me që e tribloj një për një. Kishtë atë pozicion të gabum, kishtë atë pozicion të gabum. Por si loj, jam edhe... I mori lojtari mëra për shpinë. Por si loj, të shqit, flasim të amon, themi ato të qajnë të vërtetë, sepse ne smerimi me turmën. Por si loj, dhe mund të dy ndeshët, e ka bërë një paracite normale. Pra nuk mund të përcaktosh një lojtari që ka bërë dy ndeshët dopta dhe kë kapitenin e skuadrës. Kurse ka bëndimi që unë them, arsua që mund të luaj Balliu, e tha dhe Kristi, ne kemi thënë dhe këtu, është sepse njef ambientin spanjole para, e dyta është forcë e freskët, s'ka aktivizuar farë. Janë dy element që them mund të ta filloj nga fillimi. Pra, me vendim unanim që ndrym të gjithë me variantin një. Do të falenderoja Kristin që ishte me ne edhe sonte. Kristi, falimderit.